Dy burra u vunë pranga nga policia e Firit pasi shantazhonin një grua duke i kërkuar para dhe favore seksuale. Operacioni policor Koshovica çoi në pranga dy personat me inicialet GM 44 vjeç dhe JSH 26 vjeç, të dy banues në Cakran të Firit. Sipas policisë, në bashkëpunim me njëri tjetrin ata e kërcënonin gruan se në rast se nuk do t'ju përgjigjej, ata do t'i publikonin në rrjetet sociale disa fotografi personale. Historia e kërcënimit mësohet se ka nisur disa kohë më parë, ndërsa gruaja e ka denoncuar në polici. Për disa javë, dy shantazhuesit kanë qenë në hetim nga krimet e rënda në Tiranë, që këtë fundjavë firmosën arrestimin nga policia e Fierit. Ndërkohë, ish punojësi një banke të nivelit të dytë është arrestuar në Shkodër. Olsi Boriçi ishte person në kërkim pasi gjykata e ka dënuar ato me 10 vite burg për vjedhje bankash. 41 vjeçari në bashkëpunim me një tjetër person në shtator të vitit 2009 kanë vjedhur 28 milion lek duke kryer transaksione parash pa firmën e klientëve.